Zi. D'akord, kuptoj. Momentin kur di person të rejë ofër me zërë. As, në qësë është vetë, pëse s'ka kërkon një me vojës, ta thamë seriosi. Valla, du me i thonë, mos më rengat, nuk je njëri që shduhet, kaq, ik pi me i se, unë jam njëri qëtë, nuk du me njëz D'akord. agresivë me nejtë. Shumë bukur. Thuja. Thuja kur t'je mon aty. Thuja kur t'je mon t'a gjejon si mua vetë. Sos mu shka me ka bjell një ujkot. Thuja Ma t'je bëj në ke shpe. mu, du e thonë në banjo, ti të pastru banjo, që ke. Ma bëni mu, tha, qa fole me fatë mirë. Shaf vjenet kërkon dhe kërije që shaf folim me mu. Nas folim atë isho të pastru Nuk të pas jyren, unë isho të pastru, pastru a i boni. thë ke fole diçka me ta. Ato të bëma presion për avlojë, të mojnë në kontrol me zërë, ta kupten që gjo. Oj, thash qa ka me fole, më Ti thash qa s'ko drejt me fole. mojës një në kontrol. Të rrej ma ata që ndjerësh, mija, rrej me ata që tre tja prospekt që të mojnë ofër. Nuk të E që mojnë kur edhe shafër vivjen me ta zërë. në kohën ta fole. O vlor, a e kupten se me pak fjole ke marrë frikë e këzunin, a kupten? Po, pëlqet a i. Po Kur bën gjithë shpëlqet, katastrofë. po shka bana i se pëlqet, po kujti plasi se pëlqet a i. Katastrofë. Tja ke marrë frikë e këzunin. Jo, së si tuk nga kërkujna në. Po shka pra, pëlqet, po kujti ti plasi se pëlqet a i, se mos ta mrejsh për e dhjo. Zi po kur po e izolu me se me bakon jashtë, ashtë ketë tjetër sen. Së kesh gëzu kërë kush më afrua sen. Po e një vend, një vend që s'pukin Po ka s'ka me drejt me të afru me zërt asni. Asni. Kur ti kur smrot të vetën tonë, shaka me të bëj tjerë. Smrot të vetën tonë me vlerë, bëj shumë kesh për Zotin. Nuk mund ta ndosh bash lodra dikujt me. Tonë, më tonë edhe në prime, nuk jam në grup me kërkan heq. Unë jam vetë. Nuk ka lidhe grupi, se nuk përdu më asë me të bëhë grup, asë nuk ka asë si loj gjojë, nuk ka lidhe e pasha zote, jam vetëm dhe në pikë në e funin, mu më bëhë 500 për pare. Nuk e thejnë durimin të me nërëve të e minja, nuk ka shansë. Po e më të tha për vetën tonë. Se rejën e në më fundi a fut në këtë muha betit. Në gjitha të gjojëve si banë këzoni, Ja po siri në jasë, ata du jashtë, asë i e djali mirë, tha, e më ke e këshilu, i rëbi mirë. Po se ka kuptu pytje. Ja, si se ka, të du jashtë, për i asë i e djali mirë, e më ke e këshilu, si se ka kuptu pytje. Se të një kakojt, kakojt, se ka kuptu pytje. I shkon të kajt edhe së dhe këtë. O, zëti ma, unë nuk e di, falë shqipe se kuptu pytje. Po, është që ashtu edhe e me... Vjene të kërko, shak fulli me fatë mirë, vjene të pytë, na të, unë të lo bojnë, ty të lo pasirën, shak fulli me fatë mirë. Po. Vjene të kërko logari, ej, mister, se, mister... Thu se e fata unë e burë ato. Po pse ti e kje të lërë, ti e kje leju pra me trajtu si gru, jo si gru, po si sklove. Se leja jo. Se gruja të të hikë krisë. Por e se lejon, të më të thanë dhe i herë. Ti hapja që të mua betë nësë e temë se të kalëzion se që i bajnë. Po shenë i ka që duhet të arsërë, zifë ke ko ke femër e jo që të sakatojtë. Hake po së uatën së hajtë me gjithë dhëmë për dhëmë, nuk e le asë njojë. Pse i ka që femër e duhet të se kuptoj. Por edhe me mu mu zanë, me gjithë mu zanë për drejta tuja, jo vishë me ata. Shërë dhe të këshia të ketë së uatë, da atë mirej se se hapë rrugën asë njojë, dhëmë për dhëmë, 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 Hajde me gjë në tuja, vesh mos e afot një këtë muhabetit. Frik, mos e pas asnja, asni, pash të zotë. Frik, asnja, s'kan që atë bëjnë, vëtëm lafe kanë. Lafe koti. Lafe koti, pra ju hani presionet për. Se jeni njërës fregacatë.